Bori aty për aty është dërvjeltin që i pat mje dhe në atë qas, e që vjetë e vjetë mardhanje shë u dhanë shëqnisë të tyne. Ajo tu e pas e heshtja po kalon të caku në zakon që i sytë e qeshun ka i. Dishka dështë të thonte, por shikimi ndruemi ti e turbuloj, u dridhë në zemër. Ja dhe rezultati e pifanis. A i humbet shë dërvjeltësin në sielje dhe ajo turbulojt, po pa tjetër a i kupton dhe ajo mdjen që mardhanje e tyre ka ndryshuar nuk shien më si shok, pra nda dhe sielja ndryshon. Vajza ndjeu një nevojt stërfuqishme më uqu e me ikë, por një forcë edhe ma e madhe e shtangoja ty. Priti tu e mos ditë se shka pëndote, po tu e parandije se heshti e ti ndrynë të fjalë përfunduese, të reja ndërmjeta atyne që ishin rritur bashk, a që sa me të friga. Kalojnë pra në një situatë krejtë të re, fjallët dhe veprimet e mpashme nuk kanë më fuqi. është një forcë më e madhe që i ban aty është emocioni i intimitetit të ndjenjës, ndjenjë pa provuar më parë, aq e ëmbël sa me të kap frika. Jo më kod pikrisht në këtë pjesë të tregimit personazhet ndrojnë edhe emrat. Gjenarin, ai e thirrte për të parën herë jo me mbiemën fëminuar, por me emën të saj të vërtet. Atë emën e shqiptoi ultas. Tu i zgjat disi rrokjet me një zan që kur përpara ajo si janë njofti. Ajo u dridh, i rrihte zemra me i plas. U kuq e u ndjes zjarm në fytyrë. Duhet pranojmë se emrit nake vështirë se mund t'i dalonim gjinin, dërko që emri gjenarin përveç se i bukur, i brisht, ndoshta dhe poetik, është qartë azi emrë vajze. Pra dhe viku e thërit për herë të parë me këtë emrë, sepse nga një qeni as një anse, e shekë për të parë si vajzë. I shqipton ultas, tu e zgjat rokjet me një tjetër zë, si kur kërkon të mësohet me këtë pamjet të re, me këtë shëndërim nga nake në gjenarin. Nga tjetër, reagimi saj, tregon se edhe ajo po kupton, kupton që po shiyet si vajz, prandaj dhe drite i rrek zemra dhe skuqet në fytyr. Mund ta shojmë si reagim tipik të femrës së ndjeshme shqiptare që turpërohet sa herbët fjalë për intimitet dhe dashuri. Por mua më duket se është reagimi çdo krije delikate që quhet femër në momente të tilla intime, pra kur i shfaqin dashurin apo kur bien dashuri. Gjenarin, pse më jem shef deri sot? E shif të fare qarta si jetën e vet në kohë të ardhshme. Pse ai verbim deri at ditë? pse ato kërkesa në gjeti kur lumnia që ndrën të aty para ti. Por të gjeta, e stelamu um më shef ma. Asaj shëndritë në sytë. A i kapi duert e saj të vogla dhe jashtë rëngoj dashunishtë. Në këto fjalë vikuluan përsëri me kujtimin dhe kuptimin nën kuptimin e lojës së vjetër Kuk. Je fshehur si në lojën e fëmirisë, nuk të kam parë me këtë sy që po të shoh sot. Besoj se të qartë s'ka nevojë për sqarim të mëtejshëm. Unë doa të ndalën për sërit e këshëndërimi nake e gjenarin, nga që më duket se këtu koli është treguar me të vërtet njështër në, në manipulimin e ledzuesit. Në pjesë e parë duket se edhe ne si ledzues bim në kurthin e vikë gjenazit, nuk është se japim do një rëndësi faktit në është nakja shoka po shoqe. Ndërkoj që në pjesë e dytë, të gjitha detajet synojnë të të ngulitin në kokë që gjenarina jo vetë më shvajz, po shvajz e bukur, e bukur në pamje dhe e bukur në ndjenja, e mblë, delikate, e ndjeshme, duke filluar që nga emri, që si që thamë është i bukur dhe ka feminilitet, nga ti paret vajzërore, duart e vogla, fytyra e mbël, e njom, deri tek reagimet e saj emocionale, turbulohet, skuqet, i rek zemra me i plasi, i shëndritin sytë nga dashuria. E pra është i dukë dalimi para dhe pas epifanisë në këtë tregim, ma djenë shumë aspekte. Para epifanisë, tregimi ishtë imbushur me zhurma, me fjalë, të qeshura, veprime. Pas epifanis, kam të e përheshtje, meditim, djenjë, nënkuptime. Sjelja e shpenguar dhe e shdërvjelët, humbet dhe kthehet në hutim stepje. Ndjenjat nga simpatin, tërheqje pafajshme shndrohen në, në emocione intime dashurie. Fjalët nga gazmore, nga cmuese, nofka, në fjalë përfunduese të reja, të ambla sa me të ardhë frik.